Rikthehemi për të folur për horoskopin. Ne nisim gjithmonë me atë këngën apo jo? Ma ka thënë dhe horoskopi. Do t'i kërkojmë Marcelës. Që kur të jemi ne, por edhe kur të jetë Zgeli, sapo do të nisi rubrika me horoskopin, të dhe këngën e Anilës. Si shumë gjëra i kërkojmë Marcelës, ne bëm lëmsh. Po na thua një gjë që nuk na e plotëson Marcela ne. Na e plotëson prandaj dhe ne jemi për këdhel kështu në këtë lloj forme. Sa e kemi shumë të mirë. E kemi. Por a mendon se ka rezervuar gjëra të mira? Universi dhe astrologia sot për shenjat e horoskopit, unë mendoj se po. Shikoj. Gjithmonë jam optimiste. Dhe gjithmonë rezulton ashtu si sot Krisa. Unë jam më pak skeptik. Pesimist, më pak skeptik sa i përket shenjave të zodiakut, por shikoj. Çfarë? E shikojmë. Do e nisim me Dashin. Në fakt kjo është një ditë shumë e rëndësishme për t'ju përkushtuar më shumë në vendin tuaj të punës dhe për të pretenduar akoma dhe më shumë. Do rikthehet intuita dhe kurioziteti. Ndaj nuk përjashtohen bashkëpunime të reja mjaft interesante. Ndërsa në dashuri sugjerohet të mos keni frikë dhe të shfaqni emocionet dhe ndjenjat tuaja. Mirë. Mirë, jo keq. Do të rizgjohet intuita, do të kenë kureshtje. Kështu që dhe bashkëpunimet e reja, mos i lini pas, dhe këshillohet që mos kem frikë për të shfaqur emocionet e tyre. Pa, dhe në dashuri. E vërtet. Tashmë të kalojmë tek Demi. Mundoni të mos përfshiheni në diskutime dhe debate që nuk ju interesojnë, pasi momentalisht nuk do keni durim për të menaxhuar çështje të padëshiruara. Duhet të jeni të gatshëm të vini në provë dashurin, por mundohuni mos tregoheni shumë të nxituar dhe impulsiv. Larg dramave, larg kallëve, larg sherrit, larg grushtave. Larg çdo gjëje të mundshme që sjell toksicitet. Dhe qëndroni të qetë. Krisa e thot shpesh, dëgjoni muzikë, bëni yoga, meditoni. Dhe jo vetëm Krisa e thot, të thonë shumë. Duhet si duhet guxoj edhe pak në dashuri, me sapo shikojmë, të dyja është një e para. Të ta vendosim paksa në provë. Do të guxojmë paksa. Të guxojmë paksa, përse mbase për ta ndezur pak gjithë situatën, emocionet, gjendjen, nëse ata mund t'je nuk e dihet, ose mbase ti një personi që ata po e testojnë nëse duhet që t'i japin një mundësi për të krijuar një marrëdhënie apo nëse janë në një marrëdhënie. Çfarë ka thënë Zgeni për demat? Po për demat thënë drejt nuk është se i ka dhënë shumë rëndësi pranë kuptimit që janë keq. Mua më janë dukur mirë. Mirë ka shkuar për vërtet. Kanë shumë xhamë rëndësi në kuptimin që janë do jenë shumë keq me financat apo shumë keq. Më duket se ka qenë keq me dashurinë. Janë të favorizuar. Janë favorizuar në punë, po jo ai shumë me dashurinë, mos gaboj. Një pjesë e shenjave këshu janë, se duke qenë që madje dje po e komentonin bashkë me Yzgenin që po thoja që më duket sikur një pjesë e shenjave po favorizohen shumë në punë, por në dashuri nuk po shikojmë ti dhënë gjë. Mbasë nga që vjen vera tani. Kujtoj tashmë që thoshte gjithmonë Yzgeni që Demi është një shenjë shumë familjare, këtë periudhë nuk është shumë e mirë për ta, pasi duan që të bëjmë gjëra serioze, por nuk ndajnë tjetër mendim me partnerin ose partneren, ndaj edhe më kujtuar. Nuk i dihet, nuk i dihet. Kalojmë jemi tek binjakët. Sepse binjakët në fakt duhet të jenë të fokusuar dhe goxha të mirë në prioritetet që ata i kanë ndarë vetes, pasi në këtë moment nuk mund t'i lejoni vetes që të shpenzoni energji dhe kohë pas personave dhe projekteve që nuk ju stimulojnë që të tregoni më së miri kapacitetin tuaj. Mundësi të mira paraqiten edhe për ata që janë në kërkim të shpirtit binjak. Binjakët vijojnë, hapni gojën, flisni, bëni të zhdoni, është viti juaj, muaj juaj, edhe sa i bje, dy ditë. Po, dhe pak ditë, por prapë. Por, jeni shumë. Ruajnë atë energjinë, edhe duhet jenë të fokusuar goxha mirë dhe në prioritetet që ata i kanë vendosur vetes, qëllimet që i kanë vendosur vetes, përse jo, të mos i neglizhojnë. Në fakt, Yzgeni ka treguar edhe më parë për binjakët që i prisnin shumë bashkëpunime të reja, nuk e dinë se mund t'i kenë ardhur, sepse mbasi jo të gjithë mund të kenë pasur varet. Ndoshta mund të jetë parashikime, se ti Krisa ke thënë shpesh që një parashikim bëhet sot, por mund ndodhi pas një viti, pas disa muajsh, pas dy vitesh. E rëndësishme është që varet, domethënë se ky parashikim është bërë sot, varet kur vendoset. Ka dhe parashikime personale normalisht që lidhen pastaj me datat, me shenjat, me ascendentë, shumë e thellë astrologjia dhe horoskopi. Është shkencë më vete. Nuk është vetëm kaq, është shkollë më vete. Duhet të jesh pak Einstein, domethënë. Ka njerëz astrolog. Studiojnë dhe bëjnë shkollë për astrologjinë, kështu që nuk është. Do bëhet ti Krisa? Do ta bëja, do më pëlqente nëse të kisha kohë të lirë. Nuk e di, them të drejtën. Është një gjë mjaft interesante, një gjë e dytë, përse jo. Tashmë kalojmë te gaforja. Në momentin që ndiheni konfuz dhe të pavendosur shpesh, prireni të mbyllni brenda një guaske ku nuk lejoni askënd të depërtoj. Mundohuni të mos izoloheni shumë, pasi një ballafaqim me një person që e keni për zemër do ju lejojë që të ndryshoni këndvështrimin lidhur me çështjet e së kaluarës tuaj. E shikoj.
shumë interesante, shumë enigmatike, kaluara, guas. Nëse Gafuria merr një vendim final dhe përfundimtar, nuk thehen më pas, vështirë, por do... Më duke si që ka rasti. Po, por do përpishin njojnë dhe vetën, pra realisht të kuptin se qëfar duan dhe qëfar nuk duan. Sepse dhe shumë dhe pak po hymë në periullën e Gafores, pak dit, po. Do im në sezonin e tyre, kështu që kam përshtypje se dhe shumë do të vi momenti tyre, të jemë të favorizuarit. Unë kam ligje shumë të mirë me Gafore, me thënë të drejtën, duke që se jemi shenja uj me gjithë shëqërin time që kam Gafore, kemi një marrëdhënie shumë të mirë. Dhe duhet të thënë që nuk do bëjmë sherë bashkë. Nëse guaska që do mbyllë në jeni, nuk do jemi në peshit. Kjo është rëndësishme. Po e du më shenjë të ujshkoj shumë mirë, në basë për faktin se gjithë familia ime është shenjë uj, dërsa vetëm unë jam shenjë toke, por edhe kolegun time kam shenjë uj. Mami dhe babin e di që e ke peshë. Janë të dy peshë, dhe motrat e mija janë Gafore. Gafore. Shumë që vetëm unë jam për tjabë. Ndaj dhe unë me Krisën shkojmë mirë. Pra ndaj shkojmë mirë. Nuk është rastësi. Jo, nuk është rastësi. Plus ne për tjabë nuk se nuk shkojmë mirë me të gjitha shenjat. Jemi, gojja mirë. Tani kalojmë tek Luani. Gjatë kësaj të martë, duhet të lini me një anë të gjitha shqetësimet e javëve të fundit, të cilat ju kanë tensionuar paksa. Këshillohet që të vlerësoni më mirë kohën e dedikuar dashurisë, familjes dhe miqve. Pak një moment i reflektimi për Luani, të qetësohen, të lënë pas ato energjit e javës që kanë lënë pas, ose javëve të fundit, që të ndjenë më së miri me vetën dhe të vlerësojnë kohën që duhet i dedikojnë familjarve, miqve, të dashurve të tyre. Shpesher ndodhë që pak të më përshenjat e horoskopi gjimon është një këshil e vlefshme për se cilën nga shenjës, do mos për të kaluar një kohë të mirë me familjarët të pak tënë. Ne vetë pak të kemi dënë. Puna dhe angazhimet bëjnë të vetën, na merë presionin madhe, hovi dhe harojnë. E vërtet është. Plus, neve jemi të fokusuar këtë kohë për të parë edhe ndo një ndeshje. Njërzit janë duke parë edhe një ndeshje, kemi në Euro 2024, edhe dy ditë luan Shqipëria të mërkurën, mësak nesër, luan Shqipëria në orën 15:00, gjithë sy e vesh atje, gjithë tifozërin tonë, gjithë shpirtin tonë, tifozëllëkun tonë, nëse mund të quajmë kështu, do e shprejmë për Shqipërin tonë, dhe shpresojmë shumë në një fitore. Shpresojmë, realisht. Kemi tashmë, kemi gjyreshen. Ky është momenti më i mirë për të mbyllur të gjitha raportet me persona negativ dhe që ju kanë tensionuar. Jeni në prag të nisjes e një rrugtimi interesant i cili do ju jap mundësi që të ripërkufizoni projektet tuaja dhe të zbuloni veten nga pikpamja emocionale. Shumë interesante. Edhe është momenti më i mirë për të mbyllur të gjitha raportet me persona negativ. Shumë. Dhe të është gjemë më mirë që do bëjnë, sepse realisht të ndihë më shliruar dhe kënë mundësi. Dhe duhet të rikonceptojnë projekte që kanë, ripërkufizojnë, është thënë. Këtu, të të ndajnë mëndjen, që farë nuk duan. Nëse keni bërë një projekt që duhet të publikoni së shpejti, ose duhet të prezentoni diku dhe nuk jeni me dy mëndje, nëse nuk ju pëlqen, të ndroni dhe të vazhdoni që të bënë një projekt tjetër, nëse ju pëlqen, bani atë. Shpresojmë shumë që do i ketë sukses. Dhe nga anë emocionale, të zgjohen pak, edhe të shikojnë realisht që farë duan, se kanë në qetësi. Dhe ne të galim të këpëshorja, kjo është një moment mjaftë rëndësishëm për të rimarë në dorë jetën tuaj dhe për të përfshirë në çështjet e biznesit. Ndërko, takime stimuluese do të rindezin pasionin. Shkurt, qartë, pastër, dhe saktë. Yzgeni ka thënë që peshorja do dalin nga zona e saj e komfortit, do jetë shumë e dukshme, do jetë shumë e përfolur, në çdo fushë do shkëlqej dhe duhet të rindezin pak pasionin. Po, po edhe në jetën e tyre profesionale, duhet të vinë dhe shumë e këmë në tokë të punojnë, dhe të ndajnë mëndjen çfarë duan, çfarë nuk duan, dhe të përfshihen në çështjet e biznesit. Pra ta që merë me biznes, ky është moment juaj më mirë. E vërtet. Tani shikojmë pak repin. Po. Ky është momenti ideal për të marrë rezultate të mëdha, të cilat do ju lejojnë që të besoni sërish në veten tuaj. Fati do jetë në anën tuaj dhe mundësitë e shumta nuk do mungojnë. Do të jetë mirë. Dhe këta do jenë mirë. E ka thënë, një zgjeni që për krepin do vinë ditët më të mirë atashmë, që t'jenë data të favorizuar. Sepse ka qenë disa ditë që nuk kanë qenë favorizuar. Kam përshtypjen se do jenë favorizuar se janë shenja uj, apo është zjarja krep. Jo, është uj. Nuk e di. Është shenja uj. Dhe normalisht kam përshtypje se mund favorizohet për shkak të Gafores. Nuk e di pse, kështu mendoj unë, por do të pyesim Yzgenin nëse do jenë apo nuk do jenë për gjatë muajt korrik. Tani do të kalojmë tek shigjetari.
mos u druani të merrni vendime pa u kushtozuar në vendin e punës, pasi strategjitë tuaj të reja ndonë se mund të jenë të pazakonta dhe unike, do ju lejojnë që të merrni rezultate të mëdha. Në dashuri ka disa çështje të cilat duhen ripar bashkë me partnerin apo partneren tuaj. Nëse nuk jeni të sigurt në ndjenjat tuaja, qartësoni me veten para se të merrni ndonjë vendim të rëndësishëm. Këshilla, të mira të vlefshme për me strategji të reja, që do i lejojnë të marrin rezultate të mëdha. Të marrin vendime, të paktën ja sot çfarë po shikoj deri më tani për të gjitha shenjat e horoskopit janë që po jepën këshilla që të mos e mendojnë dy herë, le të them një vendim që mund të marrin në jetën e tyre profesionale, një ndryshim pune mbase ose një hap më shumë për të guxuar në projektet e tyre, në planet që mund të kenë. Neve shpesh herë priremi që të kemi frikë nga ndryshimi, por ndryshimet janë dhe të mira. Janë dhe të mira, nuk janë. E vërtet janë ndryshime që mund të jenë mos shënjojnë ndoshta një të ardhme më të mirë për ne, një kthesë shumë të madhe. E vërtet. Kështu që edhe ju zgjeni e thot shpesh, mos keni frikë nga ndryshimi. Sidomos sa i përket ndërimit të partnerëve, thot ai, po. Të nuk e themi ne. Po, sepse thot që çfarë është shkruar është shkruar, përderisa janë ndarë do të thotë që është më e mira për ta. Po gjithsesi lëm këto. Kalojmë tek Birçiapës, jam shumë sy e vesh Krisa, sepse un tashmë do të lexoj për shenjën tënde. Mbrëmja do jetë mjaft intriguese për të bërë njohje të reja dhe për të zgjeruar rrethin tuaj miqësor. I keni lënë shumë pas dore, ndaj ka ardhur momenti për kompensim dhe argëtim. Mundohuni vetëm që mos lini pas dore projektet tuaja më të rëndësishme. Është vërtet Kris? I ke lënë pas dore shoqërinë? Pak, po, për shkak të angazhimeve të punës, por jam përpjekur që gjatë fundjavave ta rikuperoj të gjitha të kohën që kam lënë pa konsumuar me ta, mbase kafën. Po, ndonjëherë është më mirë. Për faktin se kemi më keni më shumë gjëra për të reguar. Diskutuar, edhe na shijon shumë ajo biseda mbas ditëve, kështu që por ke kompensim dhe argëtim. Argëtim? Ka munguar apo the ke kompensuar? Gjatë fundjavës. Gjatë fundjavave, më shumë për të relaksuar sesa për të argëtuar mbase me jetën e natës, nëse mund ta marrin kështu në Tiranë, por jo, më shumë kam dashur të qetësohem. Eco Krisa e së argëtohesh me 5 bileta sot e Cineplexi. Po. Dargëtohesh sot do e kesh gjithë sallën për vetë, mos u çaj. Kalem tek shenja tjetër, kalem tek ujori, por ujorin parashikohet një ditë e cila ju fton që të mendoni më shumë për veten tuaj, sidomos nëse gjatë muajve të fundit keni dhënë shumë pa pretenduar asgjë në këmbim. Do të jeni shumë emotiv dhe kjo e marrë do të ushqejë tensionin në dashuri, të cilat mund të jenë të rrezikshme për stabilitetin në çift. Ups. Duhet të bëni kujdes, sepse mund të ketë tensione. Nuk i dim, pasi një ditë debat të vogël, por ta anashkalojnë lehtëshëm. Merrni parasysh që sot e marta, kështu do të jetë nanën tuaj sentimentale. Në vërtet. Ose nëse keni debat, mund të përsërisni me vete dhe të thoni që shiko, unë sot horoskopi më ka thënë që nuk jam në ditën tim më të mirë, kështu që do të bëj kujdes, do të bëj kujdes, shmangni sherrin këtë lloj mënyre, sa të vi dita nesërme. Janë, okay. Ne shpresojmë shumë që ketë një rikuperim të gjithë asaj që është parashikuar. Për ju, kalojmë tashmë tek shenja e fundit që në fakt të bie përmbar ta lexosh ti, por duhet ta ndrojmë. E vërtet? Duhet të fillojmë të ta nisësh ti me dashin mbas ose nuk e di. Po. Ta lexoj dhunë ti në njëherë shenjën tënde. Ashtu do e bëjmë. Po. Nesër, do e nisun leximin i parë, ndjes shumë, sepse ju e dini që unë nuk jam fort i mirë me horoskopin, por hajde po Krisa, për Krisën e bëjmë kaq gjë. Hajde. Tashmë në vendin e punës duhet të jeni shumë të kujdesshëm. Pasi së fundmi jeni ndjerë të vënë në provë dhe nuk përjashtoj mundësia që dikush të dojtë ju pengoj. Mos merrni përsi për rreziqe të mëdha dhe tregohuni gjithnjë më shumë autoritar dhe të sigurt me veten tuaj për të shmangur tensionet e kota. Në dashuri parashikohet të bëni paqe me partnerin ose partneren tuaj. Krisa. Ke bërë paqe ti? Çam ke bërë Krisa? Të thotë që në punë thotë dikush do të ta fus pas krave. Wow. Krista ditën e sot me gjatë gjithë kohës loboj që mos merja bileta dhe nuk mora në fakt. Kështu që ma ka bërë pas krave. Unë ndihem i rrezikuar. Ndihem i biletat e mia sot vetëm që ti mos ndihesh i rrezikuar. Se më shaka, më shaka. Ndihem i lëm pas dorë. Jo, more. Po tani nuk e di unë, ne kemi çikallin e dashurisë tek ty, por s'besoj se ke. Paqe, paqe thosh. Jo, okay. Jemi në paqe. Okej, dhe për ata që janë çinjës peshëve, shpresojnë të mos kenë. Absolutisht. Absolutisht. Dhe me kaq që mbyllim horoskopin për sot, shpresoj të kemi dhënë për ju detajet të cilat lidhen me shenjën e secilit prej jush, përse jo,